Oh, oh, shëtitës? Sht, ai po fle. Sa nerva kanë ca njerëz. Shëtitës, zgjohu shoku. Duhet të dalim që këtu. Do të na kenë kapur teksa merrja një sy gjumë. Nuk mund ta besoj që kam fjetur në këtë vend. Ti gjithsesi mund të flesh kudo. E mori dreqi kur je në gjumë, asgjë nuk mund të të zgjojë. Oh. Shëtitës, hajde pra tani, zgjohu! Do të jetë një ditë e gjatë. Shëtitës, hajde tani koha për t'u zgjuar. Ju të dy jeni gjumash. Hajde djalë i vogël, koha për t'u shkrirë tani. Me të vërtetë, mendova se urryesi do t'i zhyste në llavë. Nuk ka gropë me llava në horizont. Oh, mos, mua më pëlqen llava. E di, e di, por edhe shkrirja është argëtuese gjithashtu. Koha për t'u arratisur nga kjo anije kafkë.